Dështimi ndërmjetësimit e Tiranës me Partitë Shqiptare të Maqedonisë u kuptua pak pas takimit në Pogradec. Për herë të parë, Ali Ahmeti tregon pse përpjekja e Tiranës nuk funksionoi, duke nisur nga fakti se pjesëmarrësit nuk kishin dijenin që ishin thirrur të gjithë së bashku. Kur kam shkuar, kam zbritur aty, kam parë zotin Thaçi me zotin Rama në tavolinë dhe mendova se e ka thirrur edhe zotin Thaçi. Kështu që me të shkuar aty, më përshëndetur me të dy dhe zoti Thaçi ka ikur. Dhe unë si kuptoja, do të se që amë është situata. Po, ju kështë thirur të gjithë shqiptarëve, liderët shqiptarëve me Gjedonisë? Po, unë dhja gjemë më vla. Dhe tani, kur këthejmë kështu, ullën tre kretarë të partive të... Më të vogla. Më të vogla. Edhe me ndu tha që duket se ishte mbajtur në ersirë mbi natyrën e takimit, gjë që solli dhe largimin e tij në formë proteste. Ndërkohë zoti Thaçi u largua. Zoti Thaçi u largua. U larguan shenjë proteste? Po, u shenjë proteste. Se kuptoja dot se pra nuk ishit informuar që ishte një takim me të gjithë liderët shqiptar. Thjesht ishit njoftuar ju. Jo, jo, s'isha i njoftuar. Ali Ahmeti tregoi se çfarë i kërkua nga Rama dhe thekson se bëhet fjalë për një iniciativë të Tiranës dhe jo të ndërkombëtarëve. U kërkuan nga unë që të dalë të pranoj një komunikat se do i thirë partitë politike në Maqedoni të bashkërëndojnë në aktivitetet. Ashtë unë këtë punë s'munem të bojë në radhë parë, sepse unë kam halë e tjera, kam të lashe tjera nëherë, tash vetës t'i shtoj edhe një aktivitet tjetër, dhe thot, nuk kam agenda, nuk ma mundëson të bëjë një gjatë tilë. Kjo ishte kërkuar nga ndërkombëtarët apo ishte thjesht një nisëm e Shqipërisë? Po nëse kërkohet nga ndërkombëtarët, më thonë këtu mu ndërkombëtarët. Nuk kanë pse të çojnë Pogradec. Kështu përpjekja e Tiranës për një ndërmjetësim mes partive shqiptare të Maqedonisë nuk dha asnjë rezultat. Pra ishte një takim i dështuar atë. Thjesht i dështuar për mua. Dhe u la që të ketë një agjendë vazhdim pra të ritakoheni apo jo? Jo. Asnjë. Nga ky takim, Ramës nuk i ngeli tjetër veç se të publikonte disa foto të asaj që rezultoi një përpjekje mbetur në tentativë.